Kraci Media. Ja, Kameli ka këtë. Durrësi është qytet femnor. Kameli, në qofë se kende të zute Tolstoj, zonja me Kameli, që nuk i dije i emri, po i thoshin se mate i Kameli, gjithë një këtu të edhe zonja me Kameli, zonja me Kameli. Pra usim, pra qytet, edhe banga e Durrësit, ke parasysh me atë Teutës, me këtë, nuk e di që ka dhe i gjithë tjetër, se i kam bledhë ato, dhe Kamelia nuk rritet më shumë se 2 metra e gjysë, në, se shkure dru. Edhe e marrë si dru. Ajo lëshon lule, trëndafila, të mdhej kështu, të kuqë, rozë, të bardhë, dhe imaginoj që ajo nuk e than lule në deg, pa ajo e këput dhe bindë në tokë, si ke bure kur, nuk e di, qofse ju ka propozu në një kështu elegant, që e ka, të e ka shtru rrugën që do hesni t'ju për shumë me trëndafila. Ashtu bëhet atje? Në, kështu të mendoja unë. Për Durrësin, për Durrësin, për rrugën atje. Dhe e kemi qu, si version. Sa e bukur ju e keni parë shumë si lule Durrësin. Shumë. Shumë si lule. Shumë. Edhe është shumë, po jo, gjithrinia, duke më futë dhe më bli. Ti eshe më femror Durrësin se sa përshon një qytet si Vlora. Pa tjetër. Do bësh, kanë karakteristika jesh zakonisht të ndryshme. Edhe si temperament, edhe si edhe. Unë kam duke studiu apo eshe nga, nga simbolika të utës. Simbolika e të utës, të uta e Durrësit. Ajo banga me skulpturën e Teutës. Atëherë bukuroshja e Durrësit, se tani u kujtu, ke parasysh ajo mozaika bërë. Pra duke ditur këtë, atëherë nxite këtë koncept që bova ki rastësia e të sjellë. Ti e shfrytëzon. Atëherë shkon te Vlorë, edhe merresh atje, se ti merresh me ata aspekte, secili do thot një lavtik blen, cila është specifika